Buzëqeshja e Kareninit. Fragment nga romani Milan Kunderës, Lehtësia e papërballueshme e qenies. Pjesa e parë. Dritarja binte ka një kodrin me ca drurë të shtrembër mollësh aty këtu. Mi kodrin pylli mbyllte horizontin dhe lakoria e kodrave shtrihej tej. Mbrëmjes hëna e bartë ngrihej në qiellin e zbehtë dhe ky ishte çasti kur Tereza dilte te pragu. Hëna e varur në qiellin që ende nuk ishte të ratisur, gjante si një llambë që kemi harruar ta fikim në mëngjes dhe që ka mbetur ndezur gjithë ditën në dhomën e vdekurve. Mollët dru shtrëmbra rriteshin në kodrin dhe asnjëra prej tyre nuk mund ta braktiste vendin ku kishte hedhur rrënjë, sikundër Tereza dhe Tomasi nuk mund të iknin kurr nga ky fshat. Ata e kishin çitur makinën, televizorin, radion që të blinin një shtëpisë me një kopësht nga një fshatar që ishte ikur të banonte në qytet. Jeta në fshat ishte e vetme mundësi që ju mbetej për t'u arratisur, sepse në fshat mungon të gjithmonë krau i punës, por nuk mungonin kur shtëpit. Askujt nuk i intereson të shkuara politike atyre që pranonin të shkonin e të punonin fusha apo në pyje, edhe askush nuk i kishte zili. Tereza ishte e lumtur që kishte ikur nga qyteti, edhe ndodhej larg barit me klientë sarhosh, larg grave të panjohura që linin erën e seksit në flokët e Tomasit. Policia kishte hequr dorë smerre me ta, dhe me që ngjarja e inxhinierit i ngatroi në kujtesë me skenën e kodrës Petrin, ajo mezi dallonte çka ishte ëndër e çka ishte e vërtet. Fundja, a ishte vërtet inxhinieri në shërbim të policisë? Ndoshta po, ndoshta jo. Ka plot burra që huajnë apartamente për takime intime dhe nuk duan të shkojnë më shumë se një herë me të njëjtën grua. Pra Tereza ishte e lumtur dhe mendonte se kishte arritur qëllimin. Ata ishin bashkë, Tomasi dhe ajo, ishin vetëm. Vetëm? Duhet jem më i saktë. Ajo që unë e kam quajtur vetmi, do të thoshte që ata kishin ndërprerë çdo kontakt me miqtë dhe të njohurit e dikurshëm. E kishin prerë me dysh jetën e tyre të shkuar, sikundër presim një fjongu me gërshar. Por ndjeshin mirë në shoqërinë e fshatarve me cilët punonin, të cilëve u shkonin për vizitë kohë pas kohe dhe që i ftonin në shtëpinë e tyre. Ditën që kur ishte njohur me kryetarin e kooperativës në qytetin e ligjave, ku rrugëve u kishin vënë emra rus, Tereza Befas kishte zbuluar brenda vetes pamjen e fshatit mbetur në kujtimet e leximeve ose të parëve të saj. Një botë harmonike ku të gjithë formojnë një familje të madhe, me interesa dhe zakone të njëjta. Çdo të diel meshan kish, bujtina ku burrat mlidhen pa gratë dhe salla e së njëjtës bujtin ku ka një orkestër të shtunave dhe ku vëllëzon i gjithë fshati. Por në komunizëm fshati nuk ka me atë pamjen shekullore. Kisha ndodhi në komunën pranë, por aty nuk shkonte njeri. Bujtina ishte shndruar në zyra. Njerëzit nuk dinin më ku të shkonin për të kthyer në një birr. Të rinjt nuk kishin një vend për të vallëzuar. Nuk mund të kremtoje festa fetare, për festat zyrtare s'donte t'ia dinte njeri. Kinemaja më afërt ishte në qytet, 20 kilometra larg. Pas ditës së punës gjatë cilës njerëzit përshëndeteshin nga larg buzagaz dhe përfitonin nga pushimi për të fjalosur mes tyre, të gjithë mbylleshin brenda katër mureve të shtëpive të vogla me orendi moderne, ku shije e shëmtuar të përplasi si shkulm ajri dhe ngulnin syt në ekranin e ndezur të televizorit. Nuk shkonin për vizitë njëri tjetri, me zërë shkonin kur e kur të ndronin në një fjalë me fqinjit para darke. Të gjithë ndronin të shkonin të jetonin në qytet. Fshati nuk ishte asgjë që mund të bënte jetën sa do pak interesante. Shteti e ka humbur autoritetin në fshat, ndoshta nga që askush nuk do të ngulet atje. Bujku që nuk është më pronar i tokës vetë, por thjesht një rrogtar që punon fush, nuk është më i lidhur as me peisazhin e as me punën. Ai s'ka frikë se mund të humbë asgjë. Falë kësaj shpërfillje, fshati ka ruajtur një autonomi dhe liri të madhe. Kryetari i kooperativës nuk e mbroi nga jashtë si gjithë drejtuesit në qytet, ai zgjidhej nga fshatarët dhe ishte një prej tyre. Me që të gjithë donin të iknin, Tereza dhe Tomasi kishin një pozitë veçantë. Ata kishin ardhur vullnetarisht. Nëse të tjerët vraponin në rastin më të parë të kalonin qoftë edhe një ditë në qytezat për rreth, Tereza dhe Tomasi donin vetëm të rinin aty ku ishin, edhe shpejt arritën të njihnin fshatarët më mirë nga që njëshin ata me njëri tjetërin. Kryetari i kooperativës u bë miku i tyre më i mirë, e i kishte gruan 4 fëmijë, dhe një derë që e kishtë tërvitur si ti ishte qenë.
deri quaj Mefisto, dhe ishte lavdia dhe lezeti i fshatit. Binde i sati flisje, ishte akulli pastër dhe i tërë rozë, dhe ecte duke kërcyer mbi thundrat e tij të vogla, si një grua me pulpa të bëshme, që ecën me hapat vogla mbi takat larta. Herën e parë që Karenine e pa Mefiston, u hutua dhe për një copë herë i erdhi rrotull duke nuhatur, por shpejt u miqësua me të dhe e donte më shumë se qenë të fshatit, të cilët i përçmonte nga që rrinin të lidhur pas kolibeve dhe lehnin si të marrosur, vazhdimisht dhe pa shkak. Karenini jep të veçantës vlerën që i takon dhe mua gati më vjen të them sa i linte kokën për këtë miqësi me tërkucin. Kryetari kooperativës ishte një herësh i lumtur që mund të ndihmonte kirurgun e tij të dikurshëm dhe i dëshpëruar që nuk mund të bënte dot më shumë për të. Tomasi ishte kamionist, çonte bujqit në ara ose transportonte materiale. Kooperativa kishte 4 stalla të mëdha dhe një stall të vogël me 40 mashjerë. Tereza duhet kujdesej për to dhe të çonte në kullota 2 herë në ditë. Me që livadet aty pranë ku shkonin lehtësisht shfrytëzoheshin për san, Tereza ishte detyruar të shonte kopen në kodrat për rreth. Mëshkjerat kullosnin në barin e kullotave më të largëta, edhe Tereza kishë përshkuar bashkë me to brënda vitit gjithë krahine në gjërë që rrethon të fshatin. Si dikur në qytetin e vogël ajo mbante gjithmonë një libër në dorë, sa po arrinte në livadhe, hapte librin dhe lexonte. Karenini shkonte gjithmonë pas. A ishte mësuar të lehte pas mëshjerave, kur ata ishin shumë lozanjare dhe donin të largoheshin nga të tjerat, duke sheshit se kjo e zbaviste pa mas. Nga ata të tre, a ishte më i lumturi. Asnjëherë më parë detyra e tij se kujdestari i orës nuk ishte respektuar me aq përpikmëri se sa këto, ku nuk ishte vend për veprimet çastit. Këtu koha në të cilën jetonin Tereza dhe Tomasi, i afroi saktësisht kohës së Kareninit. Një ditë pas drekës, ishte koha kur ata të dy kishin një orë të lirë, ata po shëtisnin me Kareninin në shpatin e kodrës pas shtëpisë. "Nuk më pëlqen si varpon," tha Tereza. Karenini qalonte nga këmba e majtë. Tomas ju përkull dhe i kontrolloi këmbën, dore i zuri një gungë të vogël në kofsh. Të nesërmen e hipi pranë tij në ndenjëse në kamionit, edhe ndaloj në fshatin fshinj ku banonte veterineri. Një javë më pas, kaloj sërish ta kontrollonte dhe u kthye në shtëpi me lajmin se Karenini kishte kancer. 3 ditë më pas, e operoi vetë bashkë me veterinarin. Kur u kthye në shtëpi, Karenini nuk ish përmendur ende nga anestezia, rrinte i shtrirë në qelim, me sytë hapur dhe rënkonte. Në kofsh, ja kishen rruar qimet, dhe shihej një plagë me 6 të qepura. Pak më vonë u rrek të ngrihej për më kot. Tereza pati frikë, po sigurt mos ecte më kurrë. "Mos ki frikë," tha Tomasi. "Është akoma nën efektin e anestezisë." Ajo përpoq të ngrinte, po i kërcitin ofullat. Ishte hera e parë që donte të kafshonte. "Nuk e di kush jeti," tha Tomasi. "Nuk të një." Ata e shtrinë pranë shtratit të tyre ku e zuri gjumi me njëherë. Më pas fjetën dhe ata. A i zjoj papritur aty rrëth orës 3 të mëngjesit. Lëviste bishtin dhe iste mbi Terezën dhe Tomasin. Fërkoj pas tyre, e gërsisht, panginësisht, dhe ishte hera e parë që i zjonte. A i priste gjithmonë sa të zjoj njëri për tyre, e pastaj merte guximin të hofte mishtrat. Por këtë herë nuk ish mundur të përmbahej kur, befas, në mes të natës, kishte ardhur plotësisht në vete. Kush e di se sa nga larg po vinte. Një zot e di se me që fantazma që përballur. Dhe tani që po shihte se ishte në shtëpi dhe po i njihte njerëzit e tij më të afërt, nuk kishte se si të mos u shprehte atë gëzim të tmerrshëm. Haren që po ndjente për kthimin dhe rilindjen e tij. Pjesa e dytë. Në fillim fare Xanafillës shkruhet se Zoti e krijoi njeriu që të sundonte mizoqt, peshqit dhe kafshët. Sigurisht Xanafillën e shkroi një njeri dhe jo një kal. Nuk është as pak e sigurt se Zoti pa dashur vërtet që njeriu të sundonte mi krijesat e tjera. Ka shumë më tepër mundësi që njeriu ta ketë shpikur Zotin për të shenjtëruar pushtetin që ua uzurpoi lopës dhe kalit. Por e drejta për të vrarë një dre, një lop, është vetëm gjë për cilin mbar njerëzimi bie vllazërisht dakord, madje edhe gjatë luftrave më të përgjakshme. Kjo e drejtë na duket e vetkuptueshme,
nga që jemi në majet të hierarkisë, por do të mjaftonte që një i tretë të futin lojë. Për shembull, një vizitor i ardhur nga një planet tjetër, të cilit Zoti do t'i kishte thënë, ti do të mbretërosh mbi krijesat e gjithë yjeve të tjerë. Dhe krejt siguria e Zanafilos do t'ishte vënë sa kaq në dyshim. Njeru i mbrehur në qerre nga një marsian, apo ndoshta i pjekur në hell nga një banor i rrugës së qumshtit, do të kujtohet mase për kotoletën e viçit, që i kishte zakon të apriste copa-copa në pjatën e vetë, edhe do t'i kërkoj falje, te përvon tashmë lopës. Tereza përnë përpara me kopen e saj me mëshjera, ishtyn para vetës, por gjithmonë duhet t'i përtas në njërës, sepse lopët e vogla janë lodërtare, edhe dalin nga rruga për të vrapuar në përfusha. Krenini ndjek pas, u bën 2 vjet që a e shoqëron ditë për ditë në kullota. Zakonisht po vitet shumë tek tregohet i ashpër me mëshjerrat, tek u le nga pas dhe i shan. Zoti i tij e ka ngarkuar të sundoj mi lopët dhe ai është krenar për këtë. Por sot ai çapitet me shumë zor dhe kërcen mbi 3 këmb. Në këmbën e katërt ka një plagë që kullon gjak. Çdo 2 minuta Tereza përkulet për t'i përkthyer shpinën. 15 ditë pas operacionit është e qartë se kanceri nuk është ndalur dhe se Karenini do të bëhet keq më keq. Rrugës takoj një fqinj që përshkon në stall me qizme elastiku. Fqinja ndalet. Çka kështu qeni juaj? Duket si kur shalon. Tereza përgjigjet. Ka kancer. Nuk ka shpëtim. Dhe imblidhet një lëmsh në gryke me ziflet. Fqinja she lotet e Terezës dhe i kthehet pothuaj me inat. Për atë zot, mos më thuaj që do qash për një qen. Nuk është se e thot me të keq. Ajo është grua e mirë. Do më tej për të ngushloj Terezën. Tereza e di, ajo e tonë në fshat për jetë shumë kosh, sa e kupton se në qofë se fshatarët do t'i donin lepujt e tyre ajtë sa jo Kareninin, nuk do të mund të thernin as një syresh, dhe shpet do të vdisnin urije, bashkë me kafshët e tyre. Me gjithat e vëritje e fqinjës i tinglon armicore. E di, përgjigjet ajo pa protestuar, por nxiton t'i kthej krahët dhe vazhdon rrugën. Ndjehet e vetme në dashurinë për qenin e saj. Mendon me një busjeshe të trisht se duhet ta fshehë më me kujdes se sa ndonjë lidhje dashurore. Dashuria për një qen i skandalizon njerëzit. Nëse fqinja mësonte sa ajo e trajtonte Thomasin, do t'i rrite krahët me qeshur e me një pamje bashkëfajsie. Pra ajo vazhdoi rrugën me mëshjerrat që përplaseshin pas njëra tjetrës dhe thot me vete se ato ishin kafsh shumë të këndshme. Të paqme, pa të keq, ndonjëherë me një gazmend miturak, mund t'i merrje për ca zonja topolake tek 50-tat që hiqen sikur janë 14 vjeç. S'ka gjë më prekse se lopët që lodrojnë. Tereza i sheh me dëmshuri dhe thot me vete, është një mendim që si nda që është prej 2 vjetësh, se njeriu jeton si paraziti lopës, ashtu si shëriti jeton si paraziti njeriut. A i ngjitet pas sisëve të saj si një shushunjë. Njeriu është paraziti lopës, kjo është padyshim për kuvizimi që një jo njeri mund të jepte për njeriun në librat e ti të zoologjisë. Këtë për kuvizim mund të shojmë edhe thjesht si shaka dhe mund edhe të qeshim gjithë mirë kuptim, por nëse Tereza e merë seriosisht, ajo i futet një të tatë pjetët të rëshqitshme. Këto mendime janë të rrezikshme edhe largojnë nga gjinja njerëzore. Tashmot e Zanafila, Zoti ja besoi njeriu të sundimin me kafshët, por me këtë mund të kuptojmë edhe se e i vetëm u adhahua këtë pushtet. Njeriu nuk ishte pronari, por vetëm administratori i planetit, edhe do të duhet të japë llogari një ditë për administrimin e tij. Descartes i shkoi më larg, ai e bëri njeriun zot dhe zotrues të natyrës. Dhe ka sigurisht një lidhje logjike të thellë me faktin që pikërisht ai mohoi se kafshët kanë shpirt. Njeriu është pronar dhe zot, ndërsa kafsha, thot Descartes, s'është vetëm një automat, një makinë e gjallë, një makinë e animuar. Kur një kafshë rënkon, nuk është lëngat, s'është vetëm gërvima një mekanizmi që punon keq. Kur rrota një karroce gërvin, kjo nuk do thotë se karroca ka dhimbje, por se ajo nuk është e vajisur, kështu që duhen kuptuar rënkimet e kafshës dhe jo të vëshkujen për një qen që e coptojnë të gjallë nëse gjendet në një laborator. Mëshjerrat han barë në livadh,
Tereza është ullur në një cung dhe Karenini i është rirë nër këmbë me kokën mbështetur në prajërin e saj. Dhe Tereza i vjet ndërmend një lajm me dy rreshta që kishte lexuar në gazetë një 12 vjet më parë. Atë thuaj se në një qytet të Rusisë i kishin vrarë të gjithë qenët. Ky lajm i pa bujë edhe në duke i parënsishëm, për herë të parë bërit ndjen të tmerrin që vinte nga ky vend i madh fqinj. Ishte një paralajmërim për gjithçka do të ndodhte më pas. Në dy vitet e tjera pas pushtimit rus, nuk mund të flitej ende për terror, meqë pothuajse gjithë kombi e dënonte regjimin e pushtimit, duhej që rusët të gjenin mes çekëve njerëz të rinj dhe t'i sidhnin në pushtet. Po ku t'i gjenin, përderisa besimit e komunizmi dhe dashuria për Rusin kishin vdekur. Ata shkuan t'i kërkojnë ndërmjet atyre që ushqenin brënda vetës, dëshkirën hakmarse për t'larë hesapet me jetën. Agresiviteti tyre duhej bashkuar, duhej ushqyër mbajtur me këtë shmëri. Fidimisht ata duheshin stërvitur kundër një objektivit përkoshëm. Ky objektiv ishin kafshët. Aso kohë e gazetat nisën të botonin një seri artikujsh dhe të organizonin fushata në formën e letrave të lexuesve. Për shembull, kërkoi shfarosja plumbave në qytete, dhe plumbat u shfarosën mirë e bukur, po fushata shënjestronte sidomos qend. Njerëzit ishin ende të runditur nga gjëma e pushtimit, por në gazeta, radio, televizion, flitej vetëm për qend që flliqnin trotuaret dhe parqet publike, që kërcënonin kësisoj shëndetin e fëmijëve, edhe mirë që nuk vlenin për asgjë, po duhej edhe t'i ushqeje. Ata krijuan një psikoz të tillë, sa që Tereza druante se mos turma e dalldisur i sulej Kareninit. Një vit më vonë, mlefi grumbulluar, në fillim e shfryrë mi kafshët, u drejtua nga objektivit i vërtet, njeriu. Filluan pushimet nga puna, arrestimet, proceset gjyqësore. Më në fund, kafshët mund të merrnin frymë lirisht. Tereza ledhaton kokën e Kareninit që mbështetet qetësisht në prerin e saj. Ajo bën pak a shumë këtë arsyetim. Nuk ke ndonjë merit nëse sillesh mirë me të ngjashmit e tu. Tereza është e detyruar të jetë e sjellshme kundrejt fshatarëve të tjerë, për ndryshe ajo nuk do të jetonte dot në fshat. Madje edhe me Thomasin, ajo është e detyruar të sillet si grua e dashur, nga që ja ka nevojën. Kur nuk do të mundemi të përcaktojmë me saktësi se drejn çmas marrëdhëniet tona me tjetrin janë rezultati i ndjenjave tona, i dashurisë sonë, i mos dëshuris son, i mirësis ose urejtjes, edhe derën shmas kushzojnë para prakisht nga raporti forcave me disi individve. Mirësi e vërtetit njëriut mund të shfaqet në krejt pasërtin dhe lirëshmërin e saj, vetëm kundrejt atyre që nuk shpërfaqen as një forcë. Testi vërtet morali njëriut më rëjnësori, a ishi që në rënaq thellë sa që shpëton vështrimit ton, janë mardhonjet me ata që janë në mshirën e ti. Janë mardhënjet me kafshët. Këtu duket dështimi themelori njeriut, aq themelor sa që për ti rrjedhin të gjithë të tjerët. Terezës i afrohet një mëshirë, ndalet e vështron me sytë e saj të mdhënjë kafe. Tereza e nje, ajo quhet Marketa, do të kishtë dashur të vinte nga një emër gjitha mëshirave, por nuk mundet, janë shumë. Dikur e madje edhe para një 30 vjetësh, me siguri gjitha lopet e fshatit kishin nga një emër, e nëse emri është shenja e shpirtit, mund të them se ato kishin shpirt, i pëlqen apo nuk i pëlqen Descartes. Po fshati më vonë u kthye në një fabrikë të madhe kolektive, edhe lopet e shkojnë gjithë jetën në 2 metra katror stall. Ato nuk kanë më emër, dhe s'janë më vetë se një makinë e animuar. Bota i dha të drejtë Descartes. Gjithmonë kam parasysh Terezën të ulur mbi një cung. Ajo i ledhaton kokën Kareninit edhe mendon për dështimin e njerëzimit. Në të njëjtën kohë, më shfaqet para syve një tjetër pamje. Nietzsche del nga një hotel i Torinos, sheh para vetes një kal dhe një karrocer që e godit me kamxhik. Nietzsche i afrohet kalit, i hedh duart në qafë edhe në sy të karrocerit shpërthen në dënesa. Kjo ndodhi në vitin 1889 dhe aso kohë Nietzsche ishte larguar tashmë nga njerëzit. E thënë ndryshe, muati i qasti ishte shfaqur smundja e tij mendore, por sipas meje, tamam kjo i jep gjestit tij një kuptim të thellë. Nietzsche kishte ardhur t'i kërkonte falje Kalit për Descartes.
Marrëzia e tij, pra divorci i tij me njerëzimin, nis në qastin kur ai qanë për kalen. Edhe këtë një që dua unë, ashtu si dua Terezën që përgdelin për herën e saj kokën një qenit smur për vdekje. I shoh të dy pra njëri tjetrit. Të dy i largohen rrugës ku njerëzimi, Zot dhe Zotrues i natyrës, vazhdon marshimin e vetë për para. Pjesa e tretë. Karenini lindi dy panine dhe një bletë. A i shikon të me abipjellat e ti të quditshme. Panine të rinin urtë, për bleta e trullosur për plitej. Shpejt u ngrit fluturimthi dhe u zhduk. Të gjithë këtë Tereza e kishte parë në ëndër. Kur u zgjua ja tregoi Tomasit, edhe të dy gjeten aty një farë ngushëllimi. Kjo ëndër e shnëronte sëmundjen e Kareninit në shtatzëni dhe drama e lindjes kishte një përfundim njëherësh komik dhe mallëngjues. Dy panine të vogla fare dhe një bletë. Befa se kaploi sërish një shpresë pa kuptimt. U ngrit dhe u vesh. Edhe në fshat dita saj fillonte me pazarin, shkonte të ushqimorja të blinte qumësht, buk, panine, por atë dit, kur e thiri Karenin të shoqëronte, qeni me zi ngriti kokën. Për herë të parë nuk po merrte pjesë në ritualin që gjithmonë e kishte kërkuar vetë me kokë fortësi. Kështu e ju iku pa të. Ku është Karenini? E pyeti Shitësia që e kishë bërë gati paninën për qenin. Kësa herë paninën e mori në trast vetë Tereza. Sa po mbritit të pragu i shtëpis, ajo e nëzori për t'ja treguar Kareninit. Donte që ajo t'vinte ta merrte vetë, por që janë ndë një shtërirë dhe nuk lëvizi. Tomasi e shihte sa e trishtuar ishte Tereza, e mori vetë në gojë paninën edhe ulku madorës për para Kareninit. Pasta ju afrua nga dalë. Karenini e shikonte, një si shkëndi interesi feksin sytë e ti, por nuk ungrit. Tomasi afroj ftyrën fare pranë turirit ti. Pa lëvizur trupin, qeni mori në goja të copë panini e që dilte nga goja Tomasit. Pastaj Tomasi lëshoj paninin për t'ja lënë të gjithën Kareninit. Tomasi, ende këmadorës, usë mbraps, unë blotë gruspull edhe nisit hungroj. Bënte sikur donte të neshej për paninin. Qeni i përgjigjet zotit me një hungrim. Më në fund, këtë po prisnin. Karenini ka qeftë të luaj. Karenini do ende t'jetoj. Kjo hungërimi ishte busjeshe e Kareninit, dhe ata donin të zjatin këtë busjeshe sa më shumë të ishte mundur. Ende këmadorës, Tomasi ju afrua sërish qenit dhe kapi i cepin e paninës që i dilte nga goja. Fytyrat e tyre ishin shumë afër njëra tjetrës, dhe Tomasi ndjente frymën e qenit edhe qimet e gjata rreth duririt Kareninit i gudulisnin fytyrën. Qeni lëshoi edhe një hungërim edhe shkundi vrullshëm të urjerin. Cecilit i kishë mbetur nga një gjysmë panineje, e shtrënguar me zëmbësh. Karenini bëri prap dëbimin e vjetër. Elshoj copin e vetë panines dhe deshit kapte copsen që i zotin bante në gojë. Si gjithmon kishë haruar, se Tomasi nuk kishte qenë edhe kishte duar. Tomasi nuk elshoj paninen që kishte në gojë, edhe mori edhe gjysmën që i kishë rënë për tokë. Tomas, krithi Tereza, mos ja merë paninen. Tomas i lëshoj të dy gjysmat para Kareninit, që e kulufiti me njerë njërën, por e mbajti tjetrën dorë, gjatë dhe haptas, për të reguar me krenarit të zotërve se e kishte fituar a indeshjen. Ata e shihnin dhe përsërisnin me vete si Karenini busjeshte, edhe përsa ko busjeshte, do të kishte ende një arsye për tjetuar, edhe pse ishte i dënuar me vdekje. Të nesër më në gjenje ti u duk si ku u përmirsua, ato hëngrën drekë. Ishte koha kur të dy kishin një orë pushim edhe mund ta merrnin me vete qenin për shëtitje. Ai e dinte, edhe zakonisht pak çaste para, hofte lodronte rreth tyre me një pamje të shqetësuar. Por këtë herë kur Tereza mori rripin dhe qafuren, ai pa gjatë, pa lëvizur. Kishin qëndruar para qenit edhe mundoheshin të dukeshin të gëzuar për hir të tij dhe për të, që t'ia ngjisnin sadopak humorin e mirë. Pas një grim herë, si t'i vinte keq për ta, qenë u afrua, duke qëluar mitri këmbë, edhe ndenjë t'i vinin qaforën. Teres, tha Tomasi, e di që e ke marrë sot aparatin fotografik, por sot mere me vete. Teres u bindë, ajo hapi raftin për të kërkuar aparatin e fshehur edhe të haruar në një qoshe. Tomasi vjoj, një dit do t'jemi të lumtur që i kemi këto foto. Karenini ishte një pjesë e jetës sonë. Si, ç'është kjo ishte?
tha Teresa si ta kishte kafshuar gjarpri. Aparati ishte para saj në fund të raftit, po ajo nuk bërë as një lëvizje. Nuk do ta marr. Nuk duhet të besoj se Karenini nuk do të jetë më. Ti po flet për të, qysh tani në të shkuarën. Mos u nxeh kot me mua, tha Tomasi. Nuk nxehem, tha ëmbëlsisht Teresa. Edhe vetë sa e sa herë kam kapur veten duke menduar për të në të shkuarën. Sa herë kam qortuar veten për të. Prandaj nuk do ta marr me vete aparatin. Ata ishin rrugës pa folur. Të mos flisje ishte mënyra vetme për të mos menduar për Kareninin në të shkuarën. Nuk e ndanin sytë dhe ishin gjatë gjithë kohës me të. Prisnin qastin kur ai do të busjeshte, por ai nuk busjeshte, vetëm ecte edhe gjithmonë mbi tri këmbë. Ai po e bën këtë vetëm për ne, tha Teresa. Nuk donte të dilte, erdhi vetëm për të na bërë qefi neve. Ajo që ka thoshte ishte trishtuar e me gjithate, pa e kuptuar as vetë, ata ishin të lumtur. Ata ishin të lumtur jo pavarësisht trishtimit, po fal trishtimit. Ishin kapur për dorët të dy, kishin të njëjtën pamje para syve, një qen i çal që mishoronte 10 vjet të jetës së tyre. Bënë një copë rrugë, pastaj Karenini u ndal dhe u kthye mrapsht, duke i zhgënjur thellësisht. Duhej të ktheheshin. Noshta po a ditë ose të nesërmen duke hyrë papritur në dhomën e Tomasit, Teresa vuri re se ai po lexonte një letër. Kur dëgjoi derën të kërciste, ai e shtyu letrën mes fletës të tjera. Ajo e vuri re dhe duke dalë nga dhoma e pa që ai e futi fshehtas letrën në xhep. Por kishte harruar zarfin. Kur mbeti vetëm në shtëpi, ajo hetoi me kujdes. Adresa ishte shkruar me një shkrim pa njohur, që ju duk shumë i rregullt, dhe ajo mendoi se ishte shkrim gruaje. Më vonë kur u takuan përsëri, ajo e pyeti ashtu si kot, nëse kishte marrë në një letër. Jo, tha Tomasi, edhe Teresën e pushtoi dëshpërimi, një dëshpërim edhe më i thellë, nga që ishte çmësuar tani më. Jo, nuk besonte se Tomasi mund të takoj këtu fshehur asim në një grua, praktikisht ishte e pamundur. Ajo e dinte se ç'bënte ai në çdo çast të lirë të tij, por në prag me sa duket ishte një grua për cilën ai mendonte, edhe me cilën ishte lidhur, ndonse ajo nuk mund t'ia linte më erën e seksit në flok. Nuk mendonte se Tomasi mund ta linte për atë grua, por kishte ndjesinë se lumturia e dy viteve të fundit të kaluar në fshat ishte përdhosur, si dikur nga gënjeshtra. Në kokë i përsillet një mendim i vjetër. Shtëpia e saj nuk ishte Tomasi, por Karenini. Kush do të kurdhiste orën e ditëve tyre kur ai të mos ishte më? Me mend Teresa ishte në të ardhmen, në jetë ardhme pa Kareninin, dhe aty ndjehej e braktisur. Karenini ishte shtrirë në një qoshe dhe rënkonte. Teresa shkoi në kopësht, vështoi barin midis dy pemësh molle, edhe mendoj se aty do t'a varrosnin Kareninin. Aja zhyti tankën tokë për të ravizuar një drejt këndësh në barë. Ky do t'jetë vendi varimit të ti. Çfarë po bën? E pyeti Tomasi, që e kapi po aq befasisht, sa që e kish kapur ajo pak orë më parë kur lexonte letrën. Ajo nuk u përgjigj. Ai vuri re se i dridheshin duart. Ishte hera e parë pas kaq kohësh. Ja mbajti duart në tijat, ajo u largua. Varri Karenini të shkoi. Ajo nuk u përgjigj. Heshtja e saj e ngrinë të nervat. Ai shpërtheu. Më qortove mua se mendoj për të në të shkuarën. Po ti vetë çfarë bën? Dashkë të varrosësh tashmë. Ajo i ktheu krahët dhe u fut në shtëpi. Tomas i hyri në dhomën e tij duke përplasur derën pas vetes. Teresa hapi dhe i tha, sa do që ti mendon gjithmonë vetëm për veten, të paktën në këtë çast mund të mendoje për te. A i flinte dhe t'i e zjove, të nej do të filloj prap të rënkoj. E dinte se ishte e padrejt, qeni nuk flinte. E dinte se posilëj si gruaja më rëndomt që i pëlqen të lëndoj, edhe e di mirë se si ta bëj. Tomas i hyrin majt gishtave në dhomën ku ishte shtrirë Karenini. Pra jo, nuk donte ta linte vetëm me te. Ato përkullen mbi qenin, se cili nga ana e vetë. Kjo lëvizje për bashkët nuk ishte një gjë spajtimi, për kundrazi, se cili ishte vetëm. Teresa me qenin e vetë, Tomasi me qenin e vetë. Kam shumë frikë mos mbeten ashtu me ta, deri në çastin e fundit, të dy të ndarë, se cili vetëm. Pjesa e katërt. Pse fjala idil është kaq e rëndësishme për Teresën? Ne që jemi rritur me mitologjinë e djathtës së vjetër,
mund theme se idilje e shëmbëllimi që na ka mbetur si kujtimi parajsës. Jeta në parajsë nuk e ngjante një vrapimi në vit të drejtë që na shon drejt panjohurës, por ishte një aventurë. Ajo është vendosi me rrath me zgjerasht një ora. Monotonia e saj nuk ishte mërzi, por lumturi. Për sa kohë njeriu jetonte në fshat në mes të natyrës, i rrethuar nga kafshët shtëpiake, në gjirin e stinëve dhe përsëritjes së tyre, mbeti gjithmonë tek ai, qoftë edhe thjesht një pasqyrim i këtij idili parajsor. Kështu ditën kur Tereza takoi në qytetin e Ligjave kryetaren e kooperativës, ju fanit parasyve ninës e fshatit. Fshatit ku nuk kishte jetuar kurrë, që ajo nuk e njihte, dhe u mrekullua. Ishte një lloj si të shihe pas në drejtim të parajsës. Në parajsë, kur Adami përkulej me një burim, nuk e dinte ende se ajo që shihte ishte vetë ai. Ai nuk do ta kishte kuptuar Terezën që, kur ishte e vogël, nguli përpara pasqyrës dhe mundoi të shihte shpirtin përmes trupit. Adami ishte si Karenini. Shpesh për të zbavitur, Tereza e qonte para pasqyrës. Ai nuk e njihte shëmbullimin e vet, dhe e shihte me një pamje të hutuar, me një shpërfillje të pabesueshme. Krahasimi i Kareninit me Adamin më bën të mendoj se në parajsë njeriu nuk ishte ende njeri. Më saktë, njeriu nuk ishte hedhur ende në trajektorin e njeriut. Ne, ka kohë që jemi hedhur, edhe e flatrojmë në boshllëkun e kohës në një vit të drejtë. Por ekziston ende brenda nesh një kordon i holl që na lidh me parajsën e largut të mrekullueshme, ku Adami përkulej mbi burim, edhe ndryshe nga Narcizi, as ja merrte mendja se ajo njollë vërtet e verë që shfaqej aty ish ai vetë. Përmallimi për parajsën është dëshira e njerëzit për të mos qenë njerëz. Kur ishte fëmijë dhe gjente pecetat higjienike të sëmës të ndotura me gjak nga periodat, ajo ndjente neveri edhe urrente të ëmën se nuk kishte turp e nuk i fshihte. Por Kareninit që ishte qenë femër, i vinin gjithashtu periodat. I vinin një herë në 6 muaj dhe i zgjasnin 2 javë. Që të mos e ndotë të apartamentin, Tereza i vinte një copë të madhe pambuku me skëmve dhe i vishte një palë nga matjet e saj të vjetra që ja fiksonte me mjeshtri pas trupit me një rrip të gjatë. Për 2 javë rresht, ajo shkrije i gazit më këtë veshje që sharake. Si të shpjegoje që periodat e qenushes ngjallnin tek ajo një dëmshuri gazmore, nërsa vetë periodat e saj ja shpifnin? Përgjigja më duket e thjeshtë, qentë nuk u dëbuan kurrë nga parajsa. Karenini nuk di asgjë për dualitetin e trupit dhe shpirtit, dhe nuk e di se ç'është krupa. Prandaj Tereza ndihet kaq mirë dhe kaq e qetë pranë tij. Dhe për këtë arsye është shumë e rrezikshme ta shndrosh kafshën në makinë të gjallë, pra ta shndrosh lopën në një automat që prodhon qumësht. Kërsisoj, njeriu e kput fien që e lidh me parajsën, dhe asgjë nuk mund të ndalë, as të ngushlojë në fluturimin e tij përmes boshllëkut të kohës. Nga lëmshi i ngatruar i këtyre mendimeve, Terezës i lind një mendim blasfemues, nga i cili nuk çlirohet dot. Dashuria që lidh me Karaninin është më e mirë se dashuria që ekziston mes saj dhe Tomasit. Më e mirë, jo më e madhe. Tereza nuk do të fajsoj kërkënd, as veten, as Tomasin. Nuk kërkon të pohoj se ata mund duheshin më shumë. Më tepër i duket se çifti njerëzor është krijuar në mënyrë të tillë, që dashuria e burrit dhe gruas është a priori më ulët se ç'mund të jetë, të paktën në variantin e vetë mirë. Dashuria midis njeriu dhe qenit, ky trill në historinë e njeriu, të cilin me shumë gjas krijuesi nuk e kishte planifikuar. Kjo është një dashuri pa interes. Tereza nuk do asgjë nga Karenini. Ajo nuk kërkon as dashuri. Nuk i ka bërë kur vetes pyetjet që i torturojnë çiftet njerëzore, am do vall. A ka dashur një tjetër më shumë se unë? Mos më do më shumë nga që dua unë? Të gjitha këto pyetje që i drejtohen dashurisë, që e masin, e hetojnë, e shqyrtojnë, mos vallë shkatrojnë pa lindur mirë. Ndoshta nuk jemi të aftë dashurojmë, se dëshirojmë të na dashurojnë. Do më thënë, ne duam diçka nga i tjetëri, dëshurin, në vënd që të shkojmë drejti pa pretendime, edhe duam thjesht ta kemi pranë. Edhe një gjë tjetër. Tereza e ka kuptuar Kareninën ashtu si ç'është. Ajo nuk u orvat të ndryshoj si pas shumë bëlltyrës e vetë. E ka pranuar që ishtë në fillim universin e ti për e qeni. Nuk kërkoj të rëmbente. Nuk ishte gjeloze për pasionet e ti të fsheta.
Nëse arriti, nuk i përrikte për të ndryshuar, ashtu si një burr dështron të ndryshoj gruan e ti, apo një grua purin e vetë, por vetëm për t'i mësuar atë gjuhë fare të thjeshtë që u mundësoj të kuptoheshin edhe të jetonin së bashku. Dhe pastaj, dëshurje e saj për qenin është një dëshurje vullnetshme, askush nuk ja detyron. Edhe njëherë Tereza mendon për Tamën, edhe ndjen një keqardhje të madhe. Nëse Emma do të kishte qenë një nga ato gratë panjora të fshatit, la përdit e saj gazmore, mase do të ishin dukur të lezetshme. Ah, si kur Emma kishte qenë një e huaj. Qysh nga voglia Terezës i vinte turp që Emma ja kishë pushtuar tiparet e ftyrës dhe ja kishë rëmbyrë unin, dhe me keqja, urdhresa mi vjeçare, duje nënën dhe baban, e detyron të ta pranon të këtë pushtim, ta quan të dashuri këtë agresion. Nuk është faji së Emës nëse Tereza u prishmete. Nuk u prishmete Emën sepse Ema ishte ashtu si ishte, por sepse ajo ishte nëna e saj. Por mi gjitha, as një qenje njerëzore nuk mund t'ja bletoj idilin një tjetri. Vetëm kafsha mundet, nga që ajo nuk u dubua nga parajsa. Dashuria midis njeriu të qenit është idilike. Është një dashuri pa konflikte, pa skena zemrës filitse. E rrëth Terezës dhe Tomasit, Karinini kishtë ravizuar rrethin e jetës e ti të bazuar të përsritja dhe priste nga ato të njëjtën gjë. Nëse Karinini do të kishtë qenë një qenje njerëzore dhe jo qenë, me siguri do të kishtë thënë prej kohësh Terezës. Do gjo, nuk më pëlqen fare të mbaj dita me dit një paninë në gojë, a nuk më gjenë do të në një gjë tjetër? Kjo frasë përmban dënimin e njeriut, ku a njerëzore nuk lëvisën formë rrethi, po ecën në vitet rrethë. Prandaj njeriu nuk mund të jetë i lumtur se lumturia është dëshirë për përsëritje. Po, lumturia është dëshirë për përsëritje, mendoi Teresa. Kur kryetari i kooperativës nxirrte për shëtitje me fiston pas pune, edhe takonte Teresën, nuk harronte kur t'i thoshte: "Zonja Teres, as sikur ta kisha njohur më parë kët kafsh. Do gjuanim femra të dy bashk. Asnjë grua nuk u reziston dot dy derave." Në këto e sipër, Derkuci, që ishte stërvitur për këte, lëshonte një hungërim. Teresa qeshte, e me gjithate, ajo e dinte që përpara se çfarë do t'i thoshte kryetari. Përsëritja nuk ja prishte as pak lezetin shakas. Përkundrazi, në kontekstin e idilit, edhe humori i bindet ligjit të ëmbël të përsëritjes. Pjesa e pestë. Në krahasim me njeriun, qeni nuk ka as pak privilegje, por ama ka një gjë që është shumë i çmuar në rastin e tij. Eutanazia nuk ndalohet me ligj. Kafsha ka të drejtë të ketë një vdekje të butë. Karinini ecte mbi tri këmbë dhe kalonte kohën më së shumti i shtrirë në një qoshe. Ai rënkonte. Teresa dhe Tomasi ishin plotësisht në një mendje, nuk kishin të drejtë ta linin të vuante më kot. Por marrveshja e tyre mbi këtë parim nuk u akursente një pasiguri angështuese. Si ta përcaktonin se ç'në moment vuajtja bëhet e kot? Si ta përcaktonin qastin kur nuk ja vlen më të jetosh? As si kur Tomasit mos ishte mjek. Atëherë do të ishte mundur të fshiheshe pas një personit të tretë. Mund të shkoje të gjeje veterinerin dhe t'i kërkoje t'i bënte një gjilë për qenit. Është kaq e tmerrshme të marrësh përsi për vetë rolin e vdekjes. Për një kohë të gjatë Tomasi kishte deklaruar me forcë se nuk do t'ja bënte kur veti injeksionin edhe se do të thriste veterinerin. Por më në fund e kuptoj se mund t'i bënte Kareninit një privilegj që nuk e ka asnjë qenie njerëzore. Vdekja do t'i vinte me pamjen e atyre që donte. Karenini kishte shrënkuar gjithë natën e natës. Në mëngjes pasi e vizitoi, Tomas i tha Terezës: "Nuk duhet të presim më. Pas pak duhet të niseshin të dy për punë." Teresa shkoi në dhomë të shihte Kareninin. Deri atëherë kishte ndonjë shtrirë mospërfillës, madje edhe pak çaste më parë. Nërkohë që Tomasi e vizitonte, ai nuk ja kishte hedhur fare syt. Por në çast, kur dëgjoi derën të hapej, ngriti kokën dhe vështroi Terezën. Ajo nuk mund ta duronte atë vështrim, gati e friksoi. Karenini nuk e shihte kur kështu Tomasin, vetëm atë shikonte në atë mënyrë, po kur më aq fort sa sot. Nuk ishte vështrimi të shpëruar apo i trishtuar, jo. Ishte një vështrim me një besim të tmerrshëm dhe të padurueshëm. Ky vështrim ishte një pyetje e etshme. Gjithjetën, Karenini kishë pritur përgjigjen e Terezës, dhe tani po i bënd të ditur me shumë më tepër ngulmë se herët e tjera, se ishte gjithmonë gati të mëson të vërtetën për saj. Për të, Tereza ishte e vërteta.
Mjafton t'i thot ulu dhe shtriu, dhe këto janë të vërteta me të cilat Karenini njëjtësohet dhe që japin kuptim jetës e ti. Ky vështrim që shprehte besim të tmerrshëm që i shkurtër, pastaj ai mbështeti kokën mbi putra. Tereza e dinte se askush nuk do të shikonte më kur kushtu. Ata nuk i jepnin kur rëmbëlsira, por disa ditë më parë ajo kishte bler ca çokolata. I nxori nga mbështetja me letër varaku, i theu në copët vogla dhe i vendosi rreth tij. Shtoi aty edhe një tas me ujë që të mos i mungonte gjysmën gjatë orëve që do të mbetej vetëm në shtëpi. Por vështrimi që i kishte hedhur Terezës, dukej se i kishte lodhur. Ndonë se i rrethuar me copëza çokolate, ai nuk ngriti më kokën. Ajo u shtri për tokë pranë tij dhe mori në krah. Ajo në uriti nga dalë edhe e lëpiu një a dy herë me shumë mundim. Ajo i mori këto ledhatime me sytë mbyllur, si të donte t'i gdhente për gjithmonë në kujtesë. Kthu kokën që ai t'ja lëpinte dhe faqen tjetër. Pastaj u desh të shkonte të kujdesej për lopët. U kthye pas drekës. Tomasi nuk ish ardhur ende. Karenini rrinte ende shtrir, i rrethuar nga copëzat e çokoladës, dhe nuk e ngriti më kokën kur dëgjoi Terezën të afrohej. Këmba e smurë që e intur, edhe tumori kish përthyer në një vend tjetër. Një sumbull e kuqe shplar, që nuk ngjasonte si gjak, bulzonte me shqimesh. Ashtu si në mëngjes, ajo u shtri për tokë pranë tij. E kishte kaluar një rinë krah rreth trupit tij dhe kishte mbyllur sytë. Pastaj dëgjoi një trokitje të fortë në derë. Doktor, doktor, jam unë, Derkuci me kryetarin tim. Ajo nuk ishte në gjendje të fliste me njeri, nuk lëvizi vendit dhe i mbajte sytë mbyllur. U dëgjua edhe një herë. Doktor, derat erdhën t'ju shohin. Pastaj përsëri heshtje. Tomasi erdhi gjysmë ore më vonë. Shkoi drejt në kuzhinë për të përgatitur injeksionin, pa thënë asnjë fjalë. Kur u kthye në dhomë, Tereza ishte në këmbë dhe Karenini bëri një përpjekje për t'u ngritur. Kur pa Tomasin, tundi paksa bishtin. "Shiko," tha Tereza, "ai po busiesh akoma." Ajo e tha këtë me një ton përgjërues, si donte të kërkonte me këto fjalë ta shtynte për pak më vonë, por nuk ngulmoi. Shtroi ngadalë një çarçaf mishtrat. Ishte një çarçaf i bardh, i stërpikur me lule vjollce të vogla. Nga ana tjetër, ajo kishte përgatitur gjithçka. Kishte menduar tashmë për të gjitha. Si ta kishte përfituruar shumë ditë më parë vdekjen e Karinit. Ah, çfarë tmerri. Ne ndërrojmë qysh më parë vdekjen atyre që duam. Ai nuk kishte më fuqi të kërcente mishtrat. E morën krah dhe e ngritën bashkë. Tereza e shtryu brinjës dhe Tomasi pa me kujdes këmbën. Po kërkonte një vend ku vena ishte ngritur dhe duke qartë, pastaj me gërshër i përuqimet. Tereza ishte përgjunjur në fund shtratit dhe në duar mbante kokën e Kareninit pas faqes vetë. Tomasi i kërkoi t'ia shtrëngonte fort këmbën e pasme, mumi venën që ishte e holl dhe kuqe e vështirë të ngulje agen. Ajo ja mbajti këmbën Kareninit, por pa i larguar fytyrën nga koka e tij. I fliste pa pushim me një zotë ëmbël dhe ai mendoi veç për të. Nuk ishte frikë. Ja lëpiu edhe dy herë fytyrën dhe Tereza i përshpëriste. Mos ki frikë, mos u trëmb. Atje larg nuk do të kesh dhimbje. Do të shohësh në ëndra, ketra dhe lepuj, do të ketë plot lop, do të jetë edhe me fisto bile, mos ki frikë. Tomas i nguri agën në vend dhe shtypi pistonin. Kareninit ja përshkoi këmbër një frëgullim e lehtë. Frymarrja ju shpeshtua, pastaj u ndal për një herë. Tereza ishte gjunjëzuar për tokë në këmbë të shtratit edhe ngjishte fytyrën pas kokës së tij. Të dy duhet ktheheshin në punë, edhe qeni mbeti i shtrirë në shtrat, mbi çarshafin e bardh me lule vjollce. Ata u kthyen në mbrëmje. Tomas i shkoi në kopësht. Gjeti midis dy mollëve katër vija të drejtkëndshit, që Tereza i kishte shënuar me tak disa ditë më parë. Nisi të gërmonte. Respektonte me përpikmëri për masat të shënuara. Donte që gjithçka të bëhej siç e dëshironte Tereza. Ajo kishte ndenjur në shtëpi me Kareninin. Kishte frikë se mos e varrosnin qenin të gjallë. E ngjeshi faqen e saj pas sturirit të tij dhe ju duk sikur ndjeu një fije firome. U largua pak dhe vuri re se kërërori ti lëvizi lehtas. Jo, ajo dëgjoi vetëm fërmarin e saj që i përcolin trup një lëvizi e thuaj të pakapshme edhe pandeu se lëvizi kërërori qenit. Gjeti një pasyrë në çantë dhe e vuri qenit në hundë. Pasyrë ishte aq e papastër sa që ju duk sa aty pa avullin që kishte lënë fryma. Tomas, a jesh gjallë? Klithi ajo, kur Tomas i erdi nga kopshti me këpucët tërbaltë. A ju përkullë dhe bëri jo me kokë.
kapën se cili nga njëra anë, qarqafin ku preje Karenini, Tereza nga anë e këmbëve, Tomasi nga anë e kokës, e ngritën edhe e shpu në kopësht. Tereza ndio në duar se qarqafi ish lagur, në solë një pëllë këtë vogël ditën kur erdi dhe në la një tjetër kur iku, mendoja jo. Ishte e lumtur që ndjente në ngishta këtë lagështi, lëmë të mirë në fundit të qenit. Ata e quanë midis dy mollëve dhe e vendosën në fund të gropës. Ajo përkull për të rregulluar çarçafin në mënyrë që të mbulonte të tërin. Nuk e duronte dot mendimin se dheu që do të hidhnin sipër mund të binte mi trupin e tij të zbuluar. Pastaj hyri në shtëpi dhe u kthye sërish me qaforen, ripin dhe një grusht me copsa çokoladash që kishin mbetur të paprekura për tokë qysh nga mëngjesi. I hodhi gjitha brenda në varr. Anash gropës kishte një grumbull dheu të sapo gërmuar. Tomas i kapi lopatën. Terezës ju kujtua ëndra. Karenini kishë sjellë në jetë dy panine fare të vogla dhe një bletë. Befas kjo frazë në gjante si një epitaf. Ajo përftëroj midis dy mollëve një plak me këtë mbishkrim. Këtu përhet Karenini, a i solur në jetë dy panine dhe një bletë. Në kopësht muktira po të nësohej. Nuk ishte as dit as natë. Në qjellë kishte një anë të zbetë, si një lampë e harruar në dhomën e të vdekurve. Të dy i kishin këpucët gjithë baltë, edhe i quan shatin dhe lopatën në depon ku vinin veglat, krehra, kasma, sjeparë.